بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قرنا كأدنون الله مزياري نتيت en zier plezjari me imanin e ti dhe e fut me dhe e fut me me të e fut në xhenetin e ti. Ai që ka punuar ndonjë të mirë, qoftë ajo e vogël, madje sa fërmia, do ta shoh atë. Bismillah. Kjo vlezër lidhet me tematikën për cilën kemi folur ligjëratën e kaluar, për shkak se kjo është ligjërata e tetë në shpjegimin e librit e risale të Imam Ibn Abi Zeid al-Qayrawanit. Libër ki i cili trajton çështjet fiqhut, jurisprudencës islame, ama hyrja e librit është për çështjet besimit. Kjo si përsëritje për ata cilët nuk kanë prezantuar nga ligjërata e parë. Ligjëratën e kaluar, nëse i kujtohet, kemi fol për vdekjen e njeriu dhe kalimin e tij në ahiret, nëse nuk ka bë gjunahe të mëdha dhe është larguar prej gjunaheve të mëdha, po ka pas gjunahe të vogla, dhe kemi thënë që ai njeriu i cili ruhet nga gjunahet e mëdha, po kuptohet si çdo një njeri ka gjunahe dhe bën gjunahe për dishmarinë e tij, kemi thonë që Allahu në mënyrë automatike, me kusht që të ruhet gjunaheve të mëdha, Allahu në mënyrë automatike përmes ibadeteve ia shlyen mëkatet e vogla. Prej xhumajën xhuma, prej namazin namaz, prej umre në umre, prej ramazan ramazan, të janë shlyerjet mëkateve të vogla me kusht që njeriu të ruhet nga mëkatet e mëdha. Ky ishte rasti i parë. Rasti i dytë ishte ata njerëz të cilët kanë vdekur me gjunahe. Treguam që njeriu nga gjunahet e mëdha duhet të pendohet, dhe se Allahu xhella xhelaluhu nuk i shlyen mëkatet e mëdha pa pendim. Dhe mëkatet e mëdha janë njohura tek dietarët. Mirë po, për dallim nga mëkatet e vogla, të cilat fshihen ose shlyhen në mënyrë automatike me kryerjen e obligimeve, mëkatet e mëdha, mendoj mos që njeriu të pendohet, mendoj mos që të ndalet me Zotin e tij dhe të kërkë, domethënë, të ndjeje pishmallëk dhe t'i tregon Allahu që o Allahu, unë duhet të pendohem dhe ma prano pendimin tim. Po në rast se njeriu musliman vdes me mëkatet të mëdha dhe me mëkatet të vogla, tham që ai kur të kalon ditën e gjykimit do të jetë përpara Allahu xhelle xhelaluhu dhe nën vullnetin e tij. Dhe tham që shumicës Allahu do t'ua falë dhe do t'i fut në xhennet me rahmetin e tij, po një pakicë prej këtyre Allahu xhelle uala do t'i dënon. Edhe pse janë besimtar, do të futen në xhennet dhe do të tregojmë mënyrën se si do të dalin, falni, do të futen në xhehenem dhe do të tregojmë mënyrën se si do të dalin nga zjarri, Allahu na ruajt. Andaj autori tash vazhdon dhe thot: "Wa man aqabahu Allahu binarihi." Atë të cilin Allahu e dënon me zjarrin e tij. Jemi tu fol për një grup të caktuar të njerëzve besimtar, të cilët do të vdesin, do të kalojnë kiametin, do të kalojnë urën e siratit, më falni, nuk do të kalojnë urën e siratit, do të bien në zjarr të xhehenemit dhe do të dënohen në zjarr. Thot autori, kë e dënon Allahu me zjarrin e tij, akhrajahu minha bi imanihi. Allahu do të nxjerr nga zjarri me imanin e tij. Allahu do të nxjerr nga zjarri me imanin e tij. Wa adkhalahu fa adkhalahu bihi jannata, dhe me këtë iman Allahu do ta fut në xhennetin e tij. Dhe kjo nuk e kontradikton, nuk e kundërshton thënien e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, kur tha askush prej juve nuk do të hyjë në xhennet me veprat e tij. Than astiu i dërguari Allahut, tha asun, për pos nëse do që Allahut më kaplon me mëshirën e ti. Asun, tha. Dhe kjo pjesë që e përmend autori nuk e kundërshton thënien e pejgamberit Allahut alayhi salatu wasallam, sepse autori ka thënë dhe e nxjerr me imanin e tij prej zjarri dhe e fut me këtë iman në xhennet. Nuk e ka për qëllim që njeriu vetëm me imanin e tij do të hyjë në xhennet, po thjesht tregon që ai i cili nxirret nga zjarri ka çfarë? Ka iman. Dhe ai që futet në xhennet ka çfarë? Ka iman. Që do me thonë, ai i cili nuk ka iman, s'ka mundësi që të del nga zjarri, dhe pa dyshim që s'ka mundësi të futet në xhennet asnjëherë. E autori e potencon këtë gjë, që të mos mendoj dikush i cili nuk ka qenë besimtar dhe ka vdekur në këtë dynjë duke mos hyrë në fenë Allahut, dhe vdes në këtë gjendje që do të hyjë në zjarr dhe do të jetojë një periudhë të gjatë ndoshta në zjarr, dhe do të del nga zjarri dhe do të futet në xhennet. Jo.
sepse përfundimi i zullumqarve dhe kriminelve dhe mos besimtarve është zjari i Allahut ku do të qëndrojnë për gjithmonë si që ta cekim pak më vonë. Dhe autori Rahmetullahi Alej është argumentuar me fjallën e Allahu Gjelle Gjelaluhu femeja amel mithkale dhe rratin khajran jera dhe kush do qoftë që punon sa një grimc, sa një thërmi nga të mirat, do të asheh këtë mirë. Po kjo për kë vlenë? Thamë për besimtarin, nuk vlenë për mos besimtarin. Pse? Sepse Allahu Gjelle Gjelaluhu e ka përmenë se për besimtarin nuk vlenë kjo në ajet tjetër dhe ka thonë fe kadimna ila ma amilu dhe ne thotë Allahu i prezentuam dhe i paraqitëm veprat e tyre dhe çka u banë ato? Fe gjallnaha heba e menthura dhe ne i banëm hi e pluhun. Kur gjon? Pra asaj që ka punu. Pse? Sepse asgjë prej atyre gjërave që ka vepru nuk e ka bë për Allahu Gjelle Gjelaluhu. Andaj pse Allahu të shpërblejë dikë i cili nuk ka vepruar në emër të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Andaj erdhën tek pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe e pyetën për një njeri i cili ishte shembull për bujari në mesin e popullit më bujar në atë kohë, në mesin e arabëve. Hatim at-Tai. Dhe i thanë ja Rasulullah, Hatim at-Tai kur përmendet emri i tij, me njëherë që ju shkon njerëzve në dërmend ishte bujaria, a do t'i bën dobi bujaria atij në ditë gjykimit? Tha pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, jo, në asesi nuk i bën dobi, sepse asnjë ditë prej ditëve nuk kishte la ilahe illa Allah. Nuk kishte besimtar, si do t'i bën dobi kjo bujari? Edhe pse djali i tij Adi ibn Hatim ishte besimtar radhiyallahu ta'ala anhu, e kishte pranuar Islamin dhe kët pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam u apotencon dhe u tregon këtyre muslimave, qofse kjo nuk i bën dobi Hatim at-Tai, kuptohet që atyre tjerëve akoma më shumë nuk ju bën dobi. Dhe autori rahmetullahi alaihi siç tash është argumentuar me ajetet e fundit të surës e Zelzele ku thot Allahu fe men ya'mal mithqala dharratin khayran yara, kush do qoftë që punon sa një grimc mirësi do ta shehat. Si do ta sheh? Kjo mirësi është mirësia me cilën ai ndoshta do të futet në zjarr, mirë po Allahu xhella xhelaluhu me rahmetin e tij do ta nxjerr për shkak të imanit të tij nga zjarri dhe do ta fut në xhennetet e Allahut xhella xhelaluhu. Andaj ja transmetuar në këtë kontekst një numër i madh të haditheve të dashurit ton Muhamedit alayhi salatu wasalam, hadithe në cilat tregohet që do të dalin besimtarët gjunahqar, do të dalin nga zjarri. Fillimisht do të futen në zjarr dhe do të dënohën se cili varësish për gjunaheve të tia dhe më pas do të nzire nga zjari me leje prej Allahu Gjelle Gjelalu. Pre këtyra haditheve është hadithi i cili sahil Bukhari dhe Muslim thot për Ameri Allahu s.a.s. Akhri ju men kane fi kalbihi mithkale habbetin mithkale habbeti kardelin min iman. Nzire nga zjari gjehenemit kush do që ka sa një grimc iman në zemrën e ti. Sa një grimc iman. Për deri sa ka iman dhe është besimtar me gjithë gjunahet që i ka bë. Sepse kjo njeri nuk është pendu, thamë. Dhe këto ishin ajo pakica që do të dënohet nga besimtar. Nuk është pendu dhe Allahu Gjelle Gjelalu ka vendos me drejtsin e ti që ta dënon. Mirë po prapë se prapë Allahu thot nxireni kush ka dhe sa një grimc iman në zemrën e ti. Po ashtu thot pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hatta idha arada Allahu rahmeta men arada min ahli an-nar, derisa Allahu të vendos që të mëshiron këtë doj nga banorët e zjarrit, emer Allahu al-malaikata ay yukhriju, Allahu urdhron melaçet që të nxjerrin nga zjarri men kana ya'budu Allah, ati cili e ka adhuruar Allahun. Kusht është? S'mund të del nga zjarri dikush që ka adhuruar Allahun dhe dikë tjetër? Jo, del nga zjarri vetëm ai që adhuron vetëm Allahun xhella xhelaluhu dhe i ka qëndru besnik fjalës la ilahe illallah, edhe pse ka gjunahe, edhe pse ka kusure. Po qëndrimi i tij në zjarr do të jetë me drejtsinë e Allahut xhella xhelaluhu. Thot fa yukhrijunhum wa ya'rifunhum bi athari sujud, dhe ndalu këtu o vëlla pak. Thot Allahu, kur të vendos që të mëshiron këtë doj nga banorët e zjarit, urdhron me laqet dhe ju thot atyre, nxireni çdo një i cili e ka dhuruar Allahun dhe ka iman. Po si ti njofi mu Allah? Ata e në zjarë të gjehenemit. Tha Allahu Gjelle Gjelaluhu, do t'i njihni me shenjat e seçdeve të tyre. Sepse në të njëjtin hadith,
Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhella xhelaluhu ka urdhëruar zjarrin, që të kap çdo pjesë të trupit të birit të Ademit përpos pjesëve të cilat bin sejdë. Pyte veten tënde. A jo mund deri në dërëgje sa komlon gjurm të sejdës në trupin tim, jo gjurm dukshme për mu dhe për ty, gjurm dukshme për melaqet në ditën e gjykimit, sa sejdë kemi ba, që balli jon, hunda jon, duar tona, gjujt tona, këmbët tona, ti ken gjurmët e sejdës, për mes tyre gjurmëve, kur do të hynë melaqet me urdhër të Allahut në zjarë, do t'i shohin gjehen në mlit prej besimtarve, dhe do thonë, filani, filani e ka dhuru Allahun, nxireni nga zjarri. A tjetri edhe kjo e pas ka dhuru Allahun, nxireni nga zjarri. Kjo është etapa e fundit, o vla. Po njeri ju do t'jetë pregadit për skenarin më t'keq. Andaj ka thonë, ajo me cilën do t'njihen besimtar që e kanë adhuru Allahun, nga ata që nuk e kanë adhuru, janë shenjat dhe gjurmët e sejdës që ja bën njeri ju, Allahu Gjelle Gjelaluhu. Shihe sejdën tënde, një ditë prej ditëve ishë pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe ishë një prej sahabeve i cili i shërbente. Dhe pejgamberi Allahut alaihi salatu wasallam i thot, Rabia, as këti sahabijut, sel, lyp qka dush nga unë, ti e duke më shërby dhe nuk e tu marë kompenzim. Tha ja Rasul Allah ja bën të mendohen pak. Tha mendohu, ka artë rasmetim se është mendu, ka artë nesemen. Ka thonë urdna, lyp qka dush, tha oj dërguari Allahut. Es eluke, murafekat e ke fil gjenne, kërkoj shoqërin të ande në gjennet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha kush ta mësoj këtë? Ke mendu, mirë po kja artë me një kërkes shumë të madhe. Tha es eluke, murafekat e ke fil gjenne, kërkoj shoqërin të ande, sepse jemi të folë për njeriun më të mirë që ka ecë në këtë dunja, dhe ky njeri e ka pozitën më të lartë në gjennet dhe ky që lyp, e di se qëfar lyp. Tho të undu shoqërin të ande në gjennet, jo shoqërin e dikuj tjetër. Tha fe e inni ala nefsi kebi kethratis të gjut. Atër, e dush këtë kërkes, dush kjo të plotsohet, e inni ala nefsi kebi kethratis të gjut, ndihmon realizimin e kësaj kërkese, duke bo ti shumë sejdë, bon sejdë o vla. Është pozita më e dashur cilën mund bjen njeriu për para Allahu Gjelle Gjelaluhu. E ngre atë në këtë dynja dhe e ngre atë në akhiret. Andë njeriu më i poshtër, më i nënçmuar, më i poshtruar, është ai cili nuk i bjen sejdë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Edhe pse mund pretendon se e ka zemrën më të mirë, më të pastër, më të zgjedhur nga gjithë njerëzit, themi që nuk kezë. Do me thonë nuk je i zgjedhur, as më i miri, e as më kështu e më ashtu, për deri se nuk i bjen Allahu tënë Gjelle Gjelalu hun sejtë. Andaj i thapin nga meri Allahu sasem, fe inni ala nefsi kebi kethratis të gjut, ndihmon realizimin e kësaj kërkese, duke i bën shumë sejtë Allahu Gjelle Gjelalu hun. Dhe si shtash, në këtë kontekst janë transmitu një numër i madh hadithesh nga Ebu Saidi dhe Ebu Hurejra dhe Abdullah ibn Omeri, dhe Jabir ibn Abdillah dhe tjerë nga sahabet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hadithet që dëshmojnë që besimtarët përfundimisht, edhe nëse futen në zjarr, Allahu na ruaj nga xhehenemi, do të dalin nga ky zjarr. Urdhë. Dhe me shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të nxjerr prej zjarrit njerëz nga umeti i tij, të cilët kanë bërë mëkate të mëdha. Tash autori rahmetullahi alej, do me thonë pasi flet për hyrjen e besimtarve në zjarr, flet për një prej metodave ose prej mënyrave të daljes ose shkaqeve të daljes së tyre nga zjarri, ajo shefati ose ndërmjetësimi i pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne e dim që në ditën e gjykimit shefat do të bën i dashuri ynë Muhamedi alaihi salatu wasallam. Mirë po këtë shefat, do shefate janë të veçanta për pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe disa ndërmjetësime i bën ai alaihi salatu wasalam, po i bëjnë edhe besimtar tjerë, edhe melaqet, të cilët do të ndërmjetësojnë tek Allahu që o Allah, nxire filanin, o Allah, nxire filanin, o Allah, nxire filanin nga zjarri i xhehenemit. Dhe ne do t'i përmendim llojet e shefatit, për cilat do t'i bën pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe do të përmendim llojet e shefatit të cilat i bëjnë njerëzit tjerë, do me thonë mesin e tyre mund t'jemi edhe ne ata cilët do të bëjnë shefat, dhe do t'a shojmë se kujt i lejohet që të bën shefat, dhe për kë lejohet që të bën shefat, a ka kush shefati, apo thjesht lejohet që të ndërmjetësohet për çdo një njeri i cili do të futet në xhenem që të bëjmë shefat për të, dhe kush është ky njeri i cili bën shefat, apo çdo kush i lejohet që të bën shefat, si i lejohet pejgamberit Allahut sasem, ti lejohet edhe Buxhehli dhe të tjerë.
neve. Andaj gjitha këto gjëra i kanë detajizuar dietarët mbas të argumenteve të Kur'anit dhe Sunetit të pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Lloji i parë i shefatit është shefati për shpëtim dhe mbrojtje nga Allahu xhella xjalaluhu. Dhe ky lloj i shefatit është i veçantë për pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe ju e dini atë ditë kur njerëzit do të qëndrojnë qëndrim të gjatë me mijë vjet. Dhe njerëzit do të fillojnë nga Ademi alayhi salam duke shku tek ai dhe duke i thënë: "O Adem, ti je baba i njerëzimit. Allahu të ka krijuar me dy duart e tija. Lutë Allahun që të na shpëton nga kjo që ne gjendemi sot." Pastaj do shkojnë te Nuhi, te ai tjetri, te ai tjetri, tek secili pejgamber prej pejgamberëve të Allahut dhe çdo kush prej tyre do thotë: "Nefsi, nefsi. Kam gajlen time dhe preokupimin tim. Jam i angazhuar me veten time. Nuk kam kohë që as të bëj shefat, e as të ndërmjetësoj për dikë tjetër veç për vetes time." Derisa të vinë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Tek ai me cilin Allahu ka vulosur pejgamberin e tij. Dhe do të vinë tek pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe do të thojnë: "O i dërguari i Allahut, ti je vula e pejgamberve dhe Allahu të ka dërguar kështu dhe kështu." Dhe pas gjithë kësaj e shumë viteve do të thotë pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam: "Ana laha. Ana laha, ummeti, ummeti. Un jam për këtë punë, un jam për këtë punë, ummeti im, ummeti im." Nuk do thosë vetja ime, vetja ime. E ka gajle në ummetit të ti alihi as-salatu wasalam, sepse çdo pejgamberi Allahu i ka dhënë lutje, të cilën lutje gjithë pejgambert e kanë shfrytzuar tek Allahu për posa i dërguari ynë alihi salatu wasalam tha: "Un lutjen time e kam lënë për ummetin tim në ditën e gjykimit." Andaj do thotë: "O ene leha, ene leha, un jam për këtë punë. Un jam i Zoti i kësaj pune. Ummeti, ummeti, ah ummeti im, ummeti im alihi salatu wasalam." Andaj kjo është lloji i parë i shefatit, për i cili shefat është i veçantë vetëm për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Andaj thot pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam: "Do të shkoj tek arshi Allahut dhe do të bij në sejdë dhe do ta madhroj dhe do ta lus Allahun me formë të madhrimit, të cilin nuk e di unë sot. Nuk e din pejgamberi Allahut në kohën kur flet, por Allahu xhella xjalaluhu do të më inspiron dhe do të më jep aftësi të madhrimit të tij, përderisa Allahu do t'i thot pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam: "Idfa ra'sak." Qoje ngrite kokën tënde, sel tu'ta, lyp dhe do t'jepet, o shfa, tu shefa, edhe kërko shefat dhe do t'pranohet shefati ytë. Kështu do t'i thuhet të dërguarit Allahut, sallallahu alaihi wasallam, andaj ai do t'fillon shefatin e ti për umetin e ti, çfarë bëje? O Allah, filloje llogaridhënien. Kjo shefati parë. O Allah, filloje llogaridhënien dhe ruje umetin tim. Do me thonë, ne do të shkojmë tek gjithë pejgamber, klypin që ata ta lusin Allahun, që o Allah filloje më llogaridhënien, sepse kjo gjendje është gjendje e tmerrshme dhe e lodhshme për njerëzit. Edhe ai i cili do t'i pranohet shefati është pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, andaj tha: "Ana awwalu shafi'in wa mushaffa'." Unë jam i pari që do të bëj shefat dhe të cili do t'i pranohet shefati Allahut xhella xjalaluhu. E dyta lloj, forma e dytë e shefatit, wa amma shafa'a, e dytë është shefaatu e leti të kunu lit të khfifi e l'adhab. Do t'jetë shefati për lehtësimin e azabit për donjerës. Ata janë dënun. Por dënimin e ka dhimshëm, dënimin e ka trant. Dhe do t'vjen për nga mberi Allahu sallallahu aleyhi sallam. Do t'lutet për këta njerës që Allahu t'u alehtëson dënimin. Sikur se ishtë kush? Sikur se ishtë Ebu Talibi. Andaj Allahu do t'alut, do t'a lutë pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam Allahun, andaj thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam: "Për shkakun tim, ai nuk është i zhytur i gjithë në zjarr, por i ka zhytur vetëm, do me thënë është i futur në zjarr deri tek eshtrat e tija, deri te zogat e këmbëve të tij dhe i vlon truri nga nxehtësia, do me thënë e zjarrit në cilin gjendet Ebu Talibi." Dhe kjo është shefat i veçantë për Ebu Talibin, axhën e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Lloji i tretë i shefatit është shefati për largimin e dënimit krejtësisht. Pasi që Allahu xhella xjalaluhu të vendos me drejtsinë e tij që të dënon disa prej besimtarve në zjarr për shkak të mëkateve të cilat ata, domethënë prej së cilave nuk janë penduar, do të vjen pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, por edhe me laçet dhe besimtar të tjerë dhe do ta lusin Allahun xhella xjalaluhu që Allahu t'i largon nga zjarri. Edhe do ta lut pejgamberi Allahu do të lutë Allahun deri ndaljen e besimtarit të fundit nga zjarri. A e mendoni këtë? Do të lutë Allahun deri sa del besimtari i fundit nga zjarri i xhenemit.
Dhe kur të përfundon dhe do të del njeriu i fundit nga xhehenemi, më mbaron shefati i pejgamberit Allahu sa sem, për këtë punë do të jetë shefati për diçka tjetër siç do ta përmendim. Lloji i katërt është shefati i ngritjes së njerëzve ndërrexhe të larta në për xhenete. Dhe kjo nuk është e veçantë për pejgamberin Allahu sa sem. Kjo është e veçantë për njerëzit e mirë. Pse? Ata dëshirojnë që Allahu të ngrit dikë prej më poshtë në xhenet më lart. O Allah, ne e duam filanin mesin ton. Dhe ai i cili do të bën më shumë ti shefat kët pik është i dërguari Allahut alayhi salatu wasallam. Do të donë që ummeti të tij të ngriten derëxhet në xhenetet e Allahut xhella xhelaluhu. Por ama mos harosin kët shefat e kanë edhe besimtarët. Andaj shikoj kë ka kë shok në kët dynjë. Sa i shoku i mirë, linë se do të bën shefat dhe do të ndërmjetëson tek Allahu për hyrjen tënde në xhenet, nëse Allahu na ruaj kemi përfunduar zjarr. Do të bën dua që pasi të hysh në xhenet, o Allah, ngrite filanin në pozitën time. S'ka më hased, nuk ka më inat, nuk ka më zili, gjithë shpirti dhe zemra e çdo një besimtari është pastruar në ato gjëra. Andaj besimtari lut Allahun, jo Allah, filanin be me atë kemi bëj ibadet, me atë kemi shku në xhami, me atë kemi agjeru, me atë kemi ngrit fjalën e Allahut la ilaha illallah, me atë kemi bëj, kemi bëj, ai është në xhenet, po sa me mua. E ky besimtar do ta lut Allahun që bjerë me mua. Unë dua afërmej. E dikush tjetër do ta lut Allahun për këtë tjetër. Andaj shikoj ka e kje shok këtë dynjë. A shok i xhenetit. Ku është ai me namazin e vet? Ku është ai me fjalorin e tij? Ku është ai me pastërtinë e zemrës së tij ndaj tjerëve? Apo i ka të tjerë inatën e ka haset? Se kësi shok është vlezër na duhet. Këta janë të vlefshëm këtë dynjë dhe janë të vlefshëm në ahiret. Janë të vlefshëm këtë dynjë se kur largohen shokët e intereseve, mbetet vetëm ky shok. Nëse është një, po Allahu i shtoft këto. Është i vlefshëm dhe i dobishëm në ahiret nga momenti që dalim nga varri, ata janë dobishëm për ne o vlezër. Andaj të kujdesemi për këta vlezër të mirë të cilët i kemi përreth nesh. Dhe lloji i fundit dhe i pesti i shefatit është shefati i hyrjes së njerëzve në xhennet. Në pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam do ta lut Allahu xhella xhelaluhu që o Allah fute ummetin tim xhennet. Dhe s'do të futet askush në xhennet për derisa trokase derën e xhennetit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kur troket ai dyert e xhennetit, i thot roja e xhennetit kush i e thot jam Muhamedi i dërguari i Allahut, thot roja e xhennetit jam lajmëruar se ti do të vish dhe jam i urdhëruar që mos t'ja hap derën e xhennetit askujt për para teje. Andaj e hap derën e xhennetit dhe pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam vazhdon duan e tij për hyrjen e gjithë ummetit të tij në për xhennetet e Allahut xhella xhelaluhu. Andaj duhet kemi parasysh diçka, që ai i cili bën shefat me do e mos jetë besimtar. Kjo është gjë e parë. Nuk e bën shefatin mos besimtari, sepse mos besimtari është i angazhuar me veten e tij dhe është i angazhuar me dënimin me cilin Allahu xhella xhelaluhu e ka dënuar. E dyta, që nuk pranohet shefati pa lejen Allahu xhella xhelaluhu. Nuk pranohet shefati pa lejen Allahu te barekotan. Do me thon Allahu lejon dhe thot bani shefat. Pa me leju Allahu s'bëhet shefati. Pa me lejuar Allahu nuk bëhet shefati. Dhe e treta, me do e mos që Allahu të ketë një lloj kënaqësie, do me thon të jetë i kënaqur. Totalisht do me thon, krejtësisht ose pjesërisht ndaj atij për cilin bëhet shefat. Andaj është besimtar. Nuk mund të jetë një mos besimtar, sepse Allahu nuk është i kënaqur me veprat e gjunahqarve në aspekt të mos besimit dhe kriminelve në aspekt të mos besimit. Allahu xhella xhelalu nuk e pranon shefatin për ata. Edhe pasi që Allahu t'jep leje, dhe dikush thotë jo, unë po bëj shefat për Ebu Lehebin dhe Ebu Talib dhe Ebu Xehlin, themi që Allahu xhella xhelalu nuk pranon shefatin as besimtarve për këta njerëz. Sepse me dojë mos që shefati i besimtarit tjetë për një besimtar tjetër. Andaj thot Allahu Gjelle Gjelaluhu, Wa kem min melekin fis semawati, la tugni shefaatuhum shejja. E sa me la që në qejtë Allahut nuk bën dobi shefati i tyre asgjë. E dini sa me la që kanë qjell? Nuk ka plom në qjell ku nuk ka një me la që. Ska hapsir, sa një plom ku nuk ka një me la që. Thot Allahu, e sa me la që në qjell janë, la tughni shefa'atuhum shay'a,
شفاتي تيرس بندوبي دريكور ثوت الله إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى فتن باسي تشاء الله تليون تيبلي فتاش باني شفات إذا توبين شفات أو الله أو زوت مشيروي روبين تنت فالي روبين تنت زيلة روبين تنت غزياري فوتن جنة أتهر برانوه شفاتي ذي بركة ثوت الله لمن يشاء ويرضى بركة دو الله ذي مكا أشتي كناتور فراتيز دو الله سبرانوه شفاتي Asna atë me cilin Allahu s'është i kënaqur, nuk pranohet shefati. Dhe duhet ta kuptojmë një gjë në hierarkinë e shefatit. Hierarki i thonë kësaj, do me thonë formës piramidale. Që besimtari me iman më dobët, mendoj e kështu, besimtari me iman më dobët që do të nxiret nga zjari dhe do të futet në xhennet. Ky njeri nuk bën shefat për askënd. Pse? Se kjo është i fundi në hierarki. Ki është i fundit. Dhe besimtari më i mirë, me imanin më të lartë, ai është Muhamedi alayhi salatu wassalam. Për këtë njeri nuk bën shefat askush. A e kuptoni? I pari nuk bën shefat për askënd. I pari do me thonë më i dobti në iman. Dhe ky i dyti është më i miri në iman, për atë nuk bën shefat askush. Pse? Sepse ai është ai që bën shefat. Ati Allahu Gjelle Gjelalu ja ka dhën shefatin. Për këtë shka ko vla? Sa më lartë hierarki së imanit je, për aqë më shumë njerës do të kesh mundësi që të bësh shefat. Dhe kjo i vjen se je më afer knatësi së Allahut. Dhe je më afer më shire së Allahut. Dhe je më afer pranimi të duas të këllahu Gjelle Gjelalu. Ngritu në këtë hierarki të imanit, Allahu do të mundëson të bësh shefat për shumë njerës. Për familjen tënde, për fëmijët tu, për prindët tu, për muslimant. Sa më poshtë hierarkisë, aq më shumë je i nevojshëm për shefat gjit, për ata të cilët do t'ju kujtohësh dhe do të bëjnë shefat për ty. E ne duam të jemi prej atyre të cilët bëjnë shefat për tjerët. Po lusim Allahun Xhella Xhelalu që Allahu të na bën prej atyre të cilët i kapën shefati Muhamedit alayhi as-salatu was-salam. Urdhno. Allahu krijoi xhenetin bëri në qëndrim të përjetëshëm për miqët e ti dhe i nderoj ata në të me shikimin e fitirës të ti të ndershme. Autori Rahmetullahi Alej tash flet për, do me thënë, realisht janë tri mesele, po ne do t'i përmendim një nga një. E para, thot Allahu te barake o te ala, kryoj gjennetin. Wal gjennetu, gjenneti është vend qëndrimi i besimtarve në të cilin e ata do të shpërblehen për imanin e tyre të cilin e kanë besuar në Allahun me ndihmën dhe suksesin nga Allahu Gjelle Gjelaluhu. E thot autori Rahmetullahi Alej, Wallahu Subhanahu Wa Ta'ala, qad khalaqa al-jannata, Allahu e ka krijuar gjennetin, që do me thonë gjenneti, qenë ka krijes prej krijesave madhështore të Allahut. Po autori flet në aspekt që ajo tash është e krijuar. Ajo tash ekziston, jo se Allahu do ta krijon pas vdekjes tonë, kur të vjen koha e llogaridhënies dhe kur të vjen koha e peshimit veprave tona. Jo, Gjeneti dhe zjari gjenemi vetëm se ekzistojnë momentalisht. Thot, wa qad khalaq Allahu al-jannata fa'addaha dar al-khuludi. Thot, li eulia'i, Allahu Gjelle Gjelalu krijoj gjenetin dhe përgaditi atë vend qëndrim të përjetëshëm për miqt e ti. Eulia'i të Allahu Gjelle Gjelalu. Dhe el-welajetu këtu është gjdo një besimtar i cili ka besuar Allahun Gjelle Gjelalu. Kjo është luajlaje e përgjithshme. Do me thënë, evlija Allahu i përgjithshëm dhe në të hinë gjithë besimtartë të cilët kanë besuar në Allahun Gjelle Gjelaluhu. Thotë Allahu Gjelle Wa'ala, u iddet lil muttëqin. Këto gjenneti janë përgaditur për të devoqmin. Dhe thotë Allahu Subhanahu Ta'ala, u iddet lil ledhine amenu billahi wa rusulih. Janë përgaditur këta gjennete për ata që kanë iman në Allahun, dhe në pejgamberi Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhalike fadlullahi ju utihi me jesha, dhe kjo është mirësia Allahut, kujdo ja jep Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu ka përmend ajetet shumëta në të cilat ka përmend përgaditjen e gjennetit momentalisht për besimtarët dhe përgaditjen e zjarit që do të përmendi pak më vonë për kriminal të cilët kanë shkel kufit Allahut Gjelle Gjelaluhu. Thot Allahu Tebaraka ve Teala, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin,
Edhe ata të cilët Allahu vinë me lagjet për t'u marrë shpirtat, dorëzojnë shpirtat e tyre dhe janë të vdekë. طيبين يقولون سلام عليكم فين تو ملاچت اميرا ده يثون اتيره سلام عليكم فين ملاچا پر تو امر شپيرتين ده يثون كتيره سلام عليكم ده كيو اش پر نيريو امير اندا نيريو تي فين ملاچت nga momenti i par i dorzimit të shpirtit të tij vin me selam dhe me pergzim سلام عليكم ادخلوا الجنه بما كنتم تعملون هيني جنته اللهوت për atë të cilën ju e keni vepruar. Nga momenti që vdes njeri ju, Allahu përmend që xheneti është i përgatitur për çdo një besimtar. Thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, për natën e Isra's dhe Mi'rajit, thot, uridat alejje l-xhennetu wa n-naru, mua mjam paraqitur xheneti edhe zjarri. Do me thoni, kam pa me sytë e mi xhenetin dhe zjarrin, sepse ato ekzistojnë. Allahu i ka përgatitur çdo njerën për partinë që do të futet në të. Dhe thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha khalaqa lil jannati ahla. Allahu ka krijuar për xhennetin banor, khalaqahum laha wa hum fi aslabi abaihim. E ka krijuar xhennetin për ata duke mos qenë ata ende në ekzistencë. Këta njerëz nuk kishin ekzistencë. Xheneti vetëm se është krijuar për xhenetliu dhe xhenemi është krijuar për جهنم ليون الله نبوت بري جنة ليبه مسألة دويت شيء كأبرميد أوتوري رحمة الله عليه كتو أشفيالة تي كورثات إبري جنة إنفن جندريم تبريت شن برميشة تي ذي إندروي أتا مشيكيمي نفيتير الستي تندرشمة ذي كيوش نيا مسألة نزيل نهلي سنة تي كام بايتيم ذي أونا نيميتات شن نه دو تشوهيم الله جل جلاله مسويت إبالي تون يوم مسويت زمرس دو تشوهيم الله me sytë e ballit ton, jo me sytë e zemrës. A shihet Allahu? Këtë pyetje kanë pyetur edhe njerëzit përpara nesh. Por Allahu ka dhënë përgjigje për këtë dhe ulemaja kanë shkoqitur këtë meselë dhe e kanë detajizuar dhe e kanë shpjeguar dhe na kanë bërë të qartë qëndrimin e sakt të shokëve të pejgamberit Allahut alayhi salatu wasalam dhe të gjithë muslimanëve përgjatë historisë. Thot Allahu jalla jalaluhu wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, dhe atë ditë disa fytyra do të shkëlqejnë për shkak se në Zotin e tyre do të shikojnë. Atë ditë disa fytyra do të shkëlqejnë për shkak se në Zotin e tyre do të shikojnë. Një prej talebeve të Imam Malikut, a ishte Eshheb, e pyeti Malik ibn Enes, Imam Malikun e njofshëm dhe të famshëm, dhe i tha, a jenë dhurune ila Allah, a do të shikojnë në Allahun, do me thonë me sytë e tyre? Tha Imam Maliku rahimahullah, naam, bi ajunihim hatein, me këto dy sytë e tyre. Kështu tha Imam Maliku. Po, do të shikojnë në Zotin e tyre, me këto dy sytë. Pastaj tha Eshheb, fa inna qauman yaquluna nadhira, bi ma'na muntadhira, sepse disa thonë rreth fjalës Allahut, wujuhu yawma idhin nadhira, ila rabbiha nadhira, tha disa thonë rreth në komentimin e këtij ajetit, që ata jo se shikojnë fytyrën e Allahut, po presin shpërblimin e Allahut xhella xhelalu. E shikoi Imam Maliku dhe i tha: "Kedhebu, janë gënjeshtar. Bel tanzuru ila Allah, po do të shikojnë këto sy në Allahun. E ma semi'te qawla Musa, a nuk e dëgjove thënien e Musait alayhis salam? Rabbi arini anzur ilayk, fa o Allah ma mundso që të të shoh." Fa mendon ti që Musa a.s. lyp prej Allahut gjët pa mundshme? Ky pejgamberi Allahut, a lyp prej Allahut gjët pa mundshme? A i tha jo. Pas asaj tha Imam Maliku rahimahullah, kella innehum ar rabbihim jeume i dhille mahgjubun. E këta të cilët mohin shikimin e Allahut në ditën e gjykimi dhe në gjennet, u alezoj atyre fjanën e Allahut asesi, ata ditë do t'jen të penguan nga shikimin Allahun Gjelle Gjelaluhu. E shikimin Allahun të barëke o ta'ala është përblimi më i madh që do t'i jepet gjennet lijut. Ky është përblimi më i madh dhe synimi më i madh në cilin Allahun a stimulon neve që t'a synojmë. Andaj saher e saher në Kur'an Allahu thot jep të gu në bidhali ke o gjhallah, dëshirojmë për këtë, synojmë me këtë fytyrën e Allahut. Ai që bëri këtë duke synuar fytyrën e Allahut, do me thonë qëfar, synon shpërblimin më të lartë në gjennetet e Allahut Gjelle Gjelaluhu. Andaj,
prej gjërave cilat tregojnë qartë për shikimin e Allahut janë ajetet të cilat flasin për takimin e robit me Allahun. Para mendoja Allahu flet për takimin e një krijese sikur se jemi ne me Zotin Xhelle Xhelaluhu. Thot Allahu Xhelle Xhelaluhu tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Edhe përshëndetja atë ditë kur do të takohen me të, do të jetë çfarë? Selam. Kush kujt jep selam? Allahu jep selam besimtarit. Dhe prej emrave të Allahut është Es-Selamu. Sa jep selam besimtarve. Thot Allahu tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Dhe përshëndetja mes tyre atë ditë kur ta takojnë atë, ishte selami. Ku është argumenti se ne do ta shohim Allahun? Se fjalën liqa në gjuhën arabe domosdoshmërisht nën kupton takimin, mfalni, shikimin dhe pamjen. Kur thuhet e ka taku, do me thonë çfarë? E ka pa. E ka takuar, do me thonë, e ka pa. Që do me thonë kjo ajet, përshëndetja e tyre atë ditë kur të takojnë Allahun dhe të shojnë Allahun, ishte selamun. Thot i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, innekum se të raune rabbekum, ju do të shihni Zotin tuaj, ashtu si që shihni këtë hanë, dhe ishte hanë 15-çe, nuk shtyheni njëni me tjetrin, s'keni nevoj të shtyheni për ta pa hanën, gjithë e shohin, nga vendet e tyre, gjithë ne me qenë në këtë vend, dhe ta shohim hanën, nuk shtyhem jo vla për ta pa, asë nuk i themi t'i kujtë largohë se se shof hanën, gjithë e shohin hanën. Thotë, për nga meri Allah, ju do ta shihni hanën, ka për qëllim jo se Allahu do t'jetë në formën e hanës, por ka për qëllim se ne do ta shohim hanën me çfarë? Me sytë e ballit, jo me sytë e zemrës. Me sytë e ballit, jo me sytë e zemrës. Thot pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam me një hadith madhështor, me një hadith të bukur në cilin tregohet shpërblimi më i madh i xhennetlive, thot kështu: Idha dakhala ahlul jannati al-jannata. Kur të hynë xhennetlit në xhennet. Yaqulullahu tabaraka wa ta'ala. Allahu do t'i ndalë dhe do t'ju thot atyre. Tu ridu në shej në eziduku, a do një diçka më shumë se kaq? Do me thonë ju kam dhënë këtë dhe këtë, sa pre juve ishin zjarë e dolën nga zjarë, e ishpëtova nga zjarë, e ju futa në gjennet e kështu me ratë. Thot Allahu, a do një t'ju shtoj diçka më shumë se kaq? Për këtë gjennet për të cilin ka thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu, që në të ka mala ajnun raët, wala udhunun semiat, wala khatara ala kalbi besher, në të ka që ka s'ka pa syni, as ka dëgju veshi, as që i ka shkun dërmen njëriut. Allahu i pyjet, a do një diçka më shumë? Thonë besimtar, feje kulune, elem të bejit u gjuhena, o Allah, a nuk në zbar dhe fityrat, jo me të bjet du u gjuhun, o të suet du u gjuh, a dit kur zbar dhe në disa fityra, dhe të tjera nëzihen, ta është besimtar të i thonë Allahut, a nuk në zbar dhe o Allah fityrat, dhe i na bën e fityrat tona të shkëllqen, vazhdojnë besimtar dhe thonë, elem të të khilë në el gjennete, o të në gjina minë në narë, a nuk në futën gjennet, e në shpëtove nga zjari, kale fe jekshiful hijab, Allahu Gjelle Gjelaluhu, shpalos perden, hijabin, fe jekshiful hijabe, fe ma u'tu shejën e habbe i lejhim, minë në nadhari ila rabbihim azze o gjellë, dhe nuk ju jepet, ose nuk do ju jepet, atyre diçka më dashur, se sa shikimi në fityrën e Zotit të tyre, azze o gjellë. Pas asaj për nga mberi Allahut sallallahu aleyhi sallame, lezoj fjallën Allahu gjellë gjelaluhu, lilledhina ahsenu, el husna o zijade. Dhe ata që ishin vepër mirë dhe bamirës, atyre do t'ju jepet e mira, dhe më shumë se e mira e komentoj këtë më shumë, shikimi në fityrën e Allahut, Gjelle Gjelaluhu. Andaj autori po na tregon qëndrimin e ehli sunnetit, se ne besojmë se do të qëndrojmë një ditë për para Allahut, dhe kur Allahut të largon perden e dritës, do të shikojmë Allahut Gjelle Gjelaluhu me syt e balit tonë. Urna. Kjo është gjeneti prej së cilit doli Ademi, pe nga meri dhe më këmë si i ti në tokë. Gjë që ishte paraprakisht në diturin e Allahut, e krijoi zjari dhe e bëri bënqëndrim të përjetëshëm për atë që bëri kufër në të, që mohoi ajetet, librat dhe të dërguarit e ti, andaj i privoi nga pamja e ti. Tash autori rahimehullah del ka çështja e xhehenemit
Dhe se njëjtë sikur se te xheneti ai po na tregon që edhe xhenemi si xheneti është i krijuar dhe ekziston. Andaj Allahu xhelle xhelalu ka thënë uiddet lil ladhina kafaru, uiddet lil kafirin, është përgatitur për ata të cilët nuk kanë besuar në Allahun xhelle xhelalu, dhe se ajo ekziston, xhenemi ekziston njëjtë sikur se ekziston xheneti Allahu xhelle xhelalu. Por përpara se të flet për këtë, thot për xhenetin, thot wahiya allati ahbata minha adam نبيه وخليفته إلى أرضه. كي جنت për cilin ne jemi tu fol është i njëjti xhenet nga i cili Allahu domethën e nxori dhe e bëri që të zbres Ademin alayhis salam nga xheneti në tokë. Nuk është ndonjë xhenet tjetër, nuk është xhenet në këtë tokë, është xheneti që është në qiell, është xheneti për cilin Allahu na ka folën shumë ajete kuranore. Dhe kjo mesele nuk ka ujdi dhe unanimitet tek gjithë dietarët, po shumica e dietarëve të ehli sunnetit, sidomos të dietarëve të parë, janë të mendimit që Ademi alayhis salam ka qenë në xhenetin për cilin ne jemi tu fol, xheneti të cilin Allahu e ka krijuar për çfarë? Për shpërblimin e bamirzve, për atyre të cilët për shpërblimin e atyrve të cilët janë besimtarë në Allahun xhelle xhelaluhu. Andaj thot autori rahimahullah, që kish xheneti Ademit alayhis salam, për këtë çka Allahu xhelle u ala i tha, "Wa inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra." Në këtë xhenet ti nuk do të ndjehesh më asnjëherë i uritur, as do të zhveshësh ndonjëherë. Ti gjithmonë do të jesh i ngopur dhe çdo herë do të jesh i stolisur me veshjet më të mira. Por Allahu xhelle xhelalu e pas provuar Ademin alayhis salam në historinë cilën gjithë ju e dini. Dhe pas kësaj, pasi që Ademi alayhis salam me bashortën e tij dhe armikun e tyre, duke qenë në xhenetin që është në qiell, Allahu pas kësaj sprove e largoi Ademin nga xheneti dhe e bëri atë që të zbret nga xheneti. Në tokë kur Allahu te barekuhu teala ju tha, "Qul nahbitu minha jami'a." Të gjithë ju dilni dhe zbritni nga xheneti në tokë. Qul nahbitu minha jami'an. Të gjithë ju tha Allahu. Ademit alayhis salam, bashortes së tij, edhe iblisit, që të tre dolën nga xhenetet e Allahu xhelle uala. Por ama vëllezër, dallimi mes Ademit edhe Hawas edhe iblisit është dallimi i madh. Sepse ata ishin në xhenet në qiell, Allahu i nxori dhe i zbriti në tokë. Mirë po kjo dalje e Ademit alayhis salam nga qielli në tokë nuk ish poshtrim si kurse për iblisin, por ishte ngritje e derejgjeve të Ademit a.s. Pse? Sepse kjo njeri kish bo një gjyna, dhe Allahu pre këti gjynahi e bëni këtë gjyna shkak të dalje së ti në tokë. Pos pas këti gjynahi, Ademi a.s. u pendua dhe të regoj pishman lëk për para Allahu Gjellewa Ala dhe kërkoj falje prej Allahut, dhe Allahu i afali innehu huwa al-ghafurur rahim, se Allahu është falës dhe i mëshirshëm. Çka ndodhi pas? Allahu e ngrit Ademin alayhis salam drejtë të lartë, e bën bab të njerëzimit, e bën bab të pejgamberëve, e bën prej njerëzve më të zgjedhur. Duke qenë vetë në xhennet me bashortën e tij. S'kisht as kënd, vetëm ai dhe bashortja. E bën një gjyna dhe Allahu e largon nga xhenneti. Mirë po, njeriu kur të bën gjyna, nuk bëhet krye lartë si kurse iblisi. Thot, e kam bo gjynahin, po të kalzoj pse e kam bo, se unë jam kështu dhe kështu dhe kështu. Po jo vetëm kaq, nëse kjo ka fmi, nëse kjo vazhdon të jetoj, do t'ja bëj këtë dhe këtë dhe këtë. Kjo është mentaliteti gjynahqarit. Shikoj mentalitetin e besimtarit. Ademi a.s. bën gjynah Allahut, jo mi një erlyp faljet e Allahu, edhe aj dhe bashortja, fetab Allah, Ali, dhe Allahu ja fal, se Allahu e don që njeriu të lyp falje prej Allahut. Dhe pasi që e zbret në tokë dhe pendohet, Allahu e ngrit, se kjo është mentaliteti i robit të mirë të Allahut. Edhe nëse kam bë gjyna dhe kam shkel ndonjë kufi të Allahut, Allahu pranon pendimin tim. Dhe Allahu don që unë t'i kthehem, e jo të bëhem si iblis i mallkuar, i cili vazhdoi luftën me Allahun dhe me besimtarët, derisa doj Allahu xhelle xhelalu. Deri sa të ka vendosë Allahu Gjelle Gjelalu. Andaj në shembul nuk e kemi iblisin, po shembul e kemi babën ton, Ademin Alisam, që saher t'i bëjmë Allahu gjyna, t'i kthemi Allahu te barekot ala, dhe të kërkojmë falje prej Allahu Gjelle Gjelalu. Ajo shka në intereson neve, është thënja autorit që ky ishte njëti gjennet të cilin Allahu e ka kryuar si shpërblim për bamirësit në këtë dynja, prej së cilit është larguar Ademi
عليه السلام. Pas asaj thot, wa khalaqa an-nara fa'addaha dara khuludin liman kafara bih. Dhe këtu kemi dy çështje. E para çështje është që Allahu ka krijuar zjarrin dhe ky zjarr ekziston dhe këtë treguam dhe për këtë ekzistojnë ajete dhe hadithe shumë të pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pa ajo që na intereson neve është se thot xheneti dhe xhehenemi janë të krijuara si vend banime të përjetshme për të dy palë që do të futen të. Dhe këto nuk mbarojnë, nuk përfundojnë asnjëherë. Argumentet për këtë janë shumë argumente nga libri Allahut dhe suneti pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prej argumenteve më të qarta është se Allahu xhella xhelaluhu do ta sjell vdekjen mes xhennetit dhe xhehenemit në formë të një dashi dhe vdekja do të therret mes xhennetit dhe xhehenemit dhe më koncept të vdekjes nuk ka. Dhe njerëzit do të jetojnë përjetshëm. Mos besimtarët në zjarr dhe besimtarët në xhennet dhe ka unanimitet për përjetësinë e xhennetit në mesin e umetit. Madje kanë thënë besimtarët e dietarët e mëparshëm, ai i cili mohon përjetësinë e xhennetit ka dalë prej dinit, po ka dalë një polemik e vogël tek çështja e xhennemit, po qëndrimi e ehlisunetit të parëve ton dhe përgjatë historisë në çështjen e xhennemit është njëjtë sikurse xhenneti edhe xhehenemi do të jetë i përjetshëm, sepse Allahu në shumë ajete për të dyjat, edhe për xhennetin dhe për zjarrin, ka thonë khalidin e fiha ebeda, në të do të qëndrojnë për gjithmon pa fund, derin pa fundësi. Khalidin e fiha ebeda. Dhe me këtë pjesë, dhe me thonë kemi përfunduar atë që ka përmend autori rahmetullahi alehi, është dhemi inshallahu ta'ala ligjeratat e ashme me disa qështje tjera që kanë bëjnë me ditën e gjykimit, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin.